Përshëndetje, unë jam doktoresh Claudia Stajka, mjeke kirurge, orë lë dhe estetike. Kam mbaruar fakultetin e mjekësisë së përgjithshme dhe më pas specializimin afatgjat në otorinolaringologji. Gjatë kësaj kohe jam licencuar dhe kualifikuar në trajnime të ndryshme brenda dhe jashtë vendit, lidhur me fushën e otorinolaringologjisë, por edhe të mjekësisë estetike. Tani kam kënaqësinë të bashkohem ekipit të Spitalit Salus. Këtu të realizojmë jo vetëm të gjitha konsultat dhe ndërhyrjet që i përkasin fushës orlës, por edhe ato estetike, duke filluar nga trajtimet mini-invazive si që janë filler, botox, mezoterapi, injekcioni biostimulimi, fije të tërheqjes jo kirurgjikale, deri në ndërhyrje kirurgjikale si që është rinoplastika, otoplastika, blefaroplastika, bukal fat removal, ose si që njët ndryshe heqja e dhjamit të faqeve, lip lift, temporal lift dhe gjithë shka tjetër që lidhet me estetikën e fytyrës. Ju mirëpres!